pashorje. Amo pashorje. Po. Çfar fjalë tjetër e përdorin njerëzit më një herë pas se e bojnë një gabim? Ah, okay. Do të thon momentin që e bën një gabim, fjala e parë që e thon. Fjala e parë që e thon. Pashorje. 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 Çfar fjalë e tjetër e përdor më një herë pas se e bën një gabim? Zakonisht kur bëj gabim, thon subhanallah. Subhanallah. Okay. E hongra. E hongra. E hongra, do të thon kur e bën një gabim. Hongra, hina, e hongra, im shuba, e hongra, rrok. Po hongra, hongra, tamam është fjalë. Që sidomos kur e bën ai gabim, që i tutësh grusa zotin arru. Ah, hongra. E bora është ka ka katastrofë. Ka katastrofë. E knoçë. E knoçë. E knoçë. E knoçë. E knoçë akre. E sa ta tova, po valla. Nuk gaboj un. Prit. Po dispa, dispa, po. A tha nuk gaboj. Për çafimin. Për çyje dhe për gjigjen. Do çafoj me vonë ty. Vallaj më shumë je bre. Vallaj më shumë je. Edhe ti kur gabon i thot tjetrit, i më shumë je. Po vetes më mirë. Mirëmëngjesi, vetëm çka ka tre. Çka ka tre? U zoj zolloj. E bravo të po. Ku gabon i kam dy fjalë. Hajde. Por më kam më fal, më kam shprehi. Më fal, po. Edhe dytën e kam hajr inshallah. Hajr inshallah. Ma se e boni gabim, ah, që ju ngula, bre. Ah, që ju ngula, bre. Ah, e knoqa, krejt. Ah, e knoqa, krejt. Mirë më nxesë, oj, ka bukuris. Tharmi bukuris. Bërthoma bukuris. Me ju vendrijet bukuria. Tharmi bukuris. Qëtë fjallë, e. Ajde, një fjallë që e thumë njëherë masi gabanë. Që ga bove që tashtë? A, u bo për lëgë. U bo për lëgë.